Bashkëshorti i dedikim të ndjerhu Edës pas ndarjes nga jeta i bën premtimin e madh për Gabrielin. Dy javë pas ndarjes nga jeta, bashkëshorti i ka bërë një dedikim të ndjerhu Eda Elsajet dhe i ka premtuar se do ta doj dhe do ta mbaj gjithmonë pranë. Dhimbja është ende e pamatshme dhe trishtimi shumë i thellë, por Gabrieli dhe unë do të donim t'ju falenderonim për të gjithë shprehjen e ngushëllimeve dhe gjithë dashurinë për Huedan që vjen nga vendi i saj Tirana, gjithashtu edhe nga e gjithë bota. Faleminderit. Derit. Hueda u largua si një yll që shkëlqen me kokën lart pas një lufte të ashpër, por jo të barabart. Ajo tregoi guxim absolut dhe forcë ekzemplare, duke luftuar gjithmonë dhe duke mos u ankuar asnjëherë. Hueda ngjalli admirimin e të gjithëve, por më shumë të dy fansave të saj më të mëdhenj, Gabrielit dhe mua, dy dashurive të saj. Por Hueda, dashuria ime madhe ishte më shumë se sa aq, dhe ne mund të jemi krenar për jetën e saj, krijimet e saj, veprat dhe angazhimet e saj. Hueda ishte dhe do të jetë gjithmonë artistja që na ka prekur të gjithve në një kohë apo në një tjetër, sepse të takoje Huedën duaj së pari të ishe familjar me ëmbëlsinë e një gruaje të mrekullueshme, sensitive dhe me një sharm të mahnitshëm. Për mua dhe Gabrielin, Hueda e kaloi këtë trashëgimi të dashurisë, empatisë dhe mirësisë tek ne. Prandaj, është gjithë kjo punë dhe ne do të vazhdojmë duke qëndruar të bashkuar, të fortë dhe dinjitoz, siç ajo do të kishte dashur. Familja jon tashmë është e privuar nga pjesa më e bukur, buzëqeshja e saj, mirësia e saj. Faleminderit nga zemra Hueda për dashurinë e madhe që më ke bërë një njeri më të mirë dhe mbi të gjitha, një miherë faleminderit për dhuratën më të çmuar Gabrielin, djalin tim të cilin do t'a gëzoj dhe dua me gjithë zemër, fuqi dhe shpirt. Hueda, dashuria ime, ti me siguri do t'jesh e trishtuar që na humbe, por Gabrieli dhe unë nuk do të ndalojmë kurrë së dashuri dhe gjithmonë do t'jesh në zemrën tonë. Ne të duam, dashuria ime, dhe t'urojmë udhëtimin më të bukur në kupolën e qiellit me yje, nga Gabrieli dhe Thierry.